Përshëndetje nxënës të dashur, po takohemi sërish së bashku. Sot në lëndën e matematikës do të ushtrohemi për pjestimin e numrave me një numër dyshifror. Këtë ushtrim do ta gjeni në librin Fletore e pune, faqe 72. Njësoni hersin. 662.428 pjestuar me 26. 66 pjestuar me 26. Sa herë shkon 26 tek 66? Për afërsisht shkon 2 herë. 2 herë 6, 12. 2 i shkruajmë, 1 e bartim. 2 herë 2, 4. Plus 1 që e kemi bartur tek 10-qët, 5. 66 minus 52. 6 minus 2, 4. 6 minus 5, 1. Mbetja është 14. Tani e ulim dyshin, pra, tek shifra e misheve. 142 mishe pjestuar me 26. 26 tek 142 për afërsisht shkon 5 herë. 5 herë 6, 30. 0 i shkruajmë, 3 i bartim tek dyshi. 5 herë 2, 10, plus 3 të bartura, 13. Do të thot, 5 herë 26, 130. Nga 142 zbresim 130. 2 minus 0, 2. 4 minus 3, 1. 1 minus 1, 0. Mbetja është 12. Tani ulim shifrën e qindsheve që janë 400. Gjithsejt 124 pjestuar me 26. Sa herë shkon 26 tek 124. Tek 124 për afërsisht shkon 4 herë. 4 herë 6, 24. 4 i shkruajmë, 2 i bartim. 4 herë 2, 8. Plus 2 të bartura, 10. 124 minus 104, 4 minus 4, 0. 2 minus 0, 2. 1 minus 1, 0. Do të thot janë 20 të mbetura. Tani radhën e ka 10-qja, e ulim 10-qën që është 2, gjithsej 202 10-qe, pjestuar me 26. Sa herë shkon 26 tek 202, për afërsisht shkon 7 herë. 7 herë 6, 22, 2 i shkruajmë, 4 i bartim, 7 herë 2, 14, plus 4, 18, pra 202, minus 182. 2 minus 2, 0. 0 minus 8 nuk mundemi, e marim 1 të qindshja. 10 minus 8, 2. 2 shina ka mbetur 1. 1 minus 1, 0. 20 të mbetura. Tani radhën e ka njëshja, që janë 8 njëshe, i ulim poshtë, pra, gjithsej 208 njëshe pjestuar me 26. Sa herë shkon 26 tek 208? 8-shi. 26 tek 208 shkon 8 herë. Saktësisht 8 herë. E shohim. 8 herë 6, 28. 8 i bartim, 8 i shkruajmë, 4 i bartim. 8 herë 2, 16, plus 4 që i kemi bartur, 20. 208 minus 208, pra mbetja është 0. Njësuam hersin, pra i njësuam numrat 662.428 pjestu për 26, që fituam hersin 25.478. Vazhdojmë me ushtrimin e radhës. Njëso hersin 774.688 pjestuar me 86. E shohim që 77 nuk pjestohet me 86. Për atë arsye marrim 3 shifrat e para. 774 pjestuar me 86. Sa herë shkon 86 tek 774. 86 tek 774 shkon 9 herë. 9 herë 6, 54. 4 i shkruajmë, 5 i bartim. 9 herë 8, 72, plus 5 të bartura, 77. 774 minus 774, pra është 0. Tani e ka radhën qindshja, e ulim qindshen.
600. Pjesëtuar me 86. Është 0, pra nuk shkon 86 tek 6, 0 e shkruajmë. 0 herë 86, 0. 6 minus 0, 6. E ulim dhjetëshën që është 8. 68 dhjetëshe, pjesëtuar me 86. Prap është 0. E shkruajmë 0, 0 herë 86, 0. 68 minus 0, 68, pra është mbetja, e ulim 8-shin, njëshen, 688. Sa herë shkon 86 tek 688. Shkon 8 herë. 8 herë 6, 28. 8 i shkruajmë 4 i bartim. Prap 8 herë 6, 28. Tani e kemi 8 herë 8, 64, plus 4, 68. Gjithsej 688. 688 minus 688, mbetja është 0. Pra, e pjesëtuam numrin 774.688 me 86 dhe fituam hersin 9.008. Tani po e shohim që edhe detyra e radhës po kërkon të gjejmë hersin dhe të bëjmë provën. 36.872 pjesëtuar me 88. Me qenë se 36 nuk pjesëtohet me 88, i marrin 3 shifrat e para. 368 pjesëtuar me 88. Sa herë shkon 88-shi? 4 herë. 4 herë 8, 32, 2 i shkruajmë 3 i bartim. 4 herë 8, 32, plus 3 që i kemi bartur, 35, 352. Nga 368-shi, e zbresim 352-shin. 8 minus 2, 6, 6 minus 5, 1, 3 minus 3, 0, 16 është mbetja. E ulim dhjetëshën që është 7, gjithsej 167 dhjetëshe. Pjesëtuar me 88, sa herë shkon 88 në 167, shkon vetëm një herë. Një herë 88, i zbresim 7 minus 8 nuk mundemi, e marim një tek dhjetëshja, 17 minus 8, 9, 6 që ka mbet 5, 5 minus 8 nuk mundemi, 15 minus 8, 7. Mbetja është 79, e ulim njëshën që është 2, gjithsej 792 njëshe, pjesëtuar me 88, sa herë shkon 88 që tek 792, shkon 9 herë. 9 herë 8, 72, 2 i shkruajmë 7 i bartim, prap 9 herë 8, 72, plus 7 të bartura 792, minus 792, minus 792, 0. Pra, hersi është 419. Përsëri e bëjmë provën, pra, nga hersin e shumëzoj me pjesëtuesin që është 88. 419 herë 88 duhet të na jap të pjesëtueshmen 36.872. Nëse e fitojmë këtë numër, atëherë është bërë njësimi i sakt, pra hersi është i sakt. 419 herë 88. 8 herë 9, 72. 2 i shkruajmë, 7 i bartim. 8 herë 1, 8, plus 7, 15. 5 i shkruajmë, 1 e bartim. 8 herë 4, 32, plus 1 e bartur, 33. Shumëzoj me dhjetëshe. Pra me qenë se shumëzoj me dhjetëshe, me 8, dhe dhjetëshja është 8, vetëm i bartim 3352-shin, një në anën e majtë. 2, pra njëshja është vetëm 2, 5 plus 2, 7, 3 plus 5, 8, 3 plus 3, 6, dhe e kemi mishën, pra 3 e ulim, sepse s'kemi mishë tjetër, e ulim poshtë, e kemi prodhimin 36.872, pra që është i njëjtë me hersin. Ju në librat e juaja, nxënës, e keni ushtrimin 3, i cili është detyrë me fjalë.
nga 65 hoje bletësh, u morën 1170 kg mjaltë. Sa kilogram mjaltë u morën mesatarisht nga një hoje. Pra, ne po e dim që gjithsejt kilogram mjaltë janë 1170. Sa hoje bletësh janë? Po e dim që janë 65. Ajo që ka po kërkohet, pra është që një hoje, sa kilogram mjaltë mesatarisht, pra jep një hoje bletësh, u morën pra nga një hoje mesatarisht. Pse themi mesatarisht? Sepse jo se cila hoje jep njësoj kilogram mjaltë. Për ta gjetur se sa kilogram mjaltë u morën pra nga një hoje, ju duhet që numrin e përgjithshëm të kilogramve pra ta pjeshtoj me numrin e hojeve. Hersi është ai i cili na tregon se sa hoje, sa mjaltë do të na jep mesatarisht një hoje. Jo, detyrë shtëpie do ta kryeni pjestimin, pra do të fitoni hersin. Kryej veprimin pra detyrë shtëpie. Nga 26 trupa mollë të një pemishteje, u morën 2210 kg mollë. Detyra tjetër pra. Edhe njëherë, nga 26 trupa mollë të një pemishteje, u morën 2210 kg mollë. Sa kilogram mollë u morën mesatarisht nga një trup mollë. Pra, qëfar kemi? Të dhënë e kemi gjithsejt pra sa kilogram mollë janë marrë nga 26 trupa. Edhe këtu njësoj si kurse te ushtrimi para prak, nga të gjitha kilogramt e mollëve, pra në këtë rast 2210 që është i pjestueshmi, ndërsa trupat e mollës 26 pra është pjestuesi. Pra, të gjithë kilogramt e mollëve duhet t'i pjestoj me gjithsejt sa janë trupa mollë 26 për të fituar hersin, sa kilogram mollë u morën mesatarisht nga një trup mollë. Edhe këtë veprim ju do t'a kryeni në shtëpi. Pra do t'a gjeni hersin dhe do të përgjigjeni. Gjithashtu, nxënës të dashur, për detyrë ju mbetet detyra 4 dhe 5, pra pikrisht kjo faqja të cilën e punuam në librin Fletore Pune, faqe 72. Ju falenderoj për vëmendjen, nxënës të dashur, mirupafshim.